Një situatë shumë e rrezikshme shkruar këtë të shtunë në qarkun Fier me fillimisht 11 vatra zjarri nga të cilat janë aktive ajo e Patosit, Marinzës, Peshtan dhe Darzez. Më shumë se 20 zjarë fikse dhe nga qarqet përreth janë angazhuar në luftë me zjarret, e ndërsa vatra më problematike mbetet Darzeza, ku zjarri për masave të mëdha ka përfshirë pyllin me pisha dhe për shkak të erës së fortë. Është tepër e vështirë për t'u vënë në kontroll. Gjithashtu në Patos, flakët rrezikojnë nën stacionin elektrik, por edhe një pus nafte. Ose shës takoi energjinë për të mos rrezikuar më shumë. Autoritetet kanë kërkuar ndërhyrje nga ajri për shkak të terrenit të vështirë. Në zonën e Libofshës, flakët janë afruar një stallë, ndërkohë që vatrat e zjarrit janë përhapur edhe pranë zonave naftëmbajtëse në Patos. Ministri i Brendshëm Taulant Balla shkroi në rrjetet sociale se situata po ndiqet me prioritet, ndërsa njoftoi edhe arrestimin e autorit të dyshuar të zjarrvënjes në Patos. Forca zjarfikse të Patosit, Roskovecit, Fierit, Kompanis Alpetrol po punojnë në disa drejtime për të mbrojtur zonat e banuara, ndërsa janë nisur forca edhe nga Lushnja, Vlora dhe Berati. Policia e shtetit ka dërguar efektiv të shumë të forcave të ndërhyrjes së shpejt, ndërsa ka arrestuar autorin e dyshuar të kësaj zjarrvënje. Vatra zjarri edhe pse nën kontroll ka pasur edhe në Vlorë, në Selenicë. Vatrat e zjarrit kanë përfshirë fshatin, ndërkohë që janë prekur edhe tokat e njësisë Vllahin dhe Kot. Edhe në Radhim, mbi aksin e bypass vazhdon të jetë aktive vatra e zjarrit. Zjarret e raportohen edhe në disa fshatra të tjera të Selenicës, Siramicë, Bashaj, Boder e Mavrov.